Kryeministri Edi Rama në ditën e dytë të vizitës në Suedi ka mbajtur një fjalim në samitin Koha e kreativitetit, që u zhvillua në Stokholm. Kreu i qeverisë shqiptare para të pranishmëve u ndal fillimisht te ndryshimi që i solli kryeqytetit gjatë periudhës që ishte kryetari i bashkisë, për të ndalur edhe te vizionin që ka si kryeministër për vendin. Kryeministri tha se arti dhe politika mund të duken të ndryshme, por në fakt janë anët e të njëjtës medalje. Për Rama, lufta ndaj korrupsionit dhe shërbimi ndaj qytetarëve janë prioritetet e qeverisë. The system was working for the corruption, not for the people, who, if they wanted to skip the queue, they had to pay a bribe. We could change the invisible clerks within the kiosks every week, but you could not change this corrupt practice. Gjithnjë kanë synuar luftën kundër korrupsionit, pasi e konsideroj si një çështje mjaft të rëndësishme. Sigurisht që ka qenë një periudhë ku sistemi funksiononte për pushtetin dhe jo për njerëzit. Prandaj kam dashur të sjell një ndryshim për vendin tim. Në vendin tim ka pasur shumë kioska dhe ndërtime pa leje dhe kam bërçmos për heqjen e tyre. Ajo çfarë kam dashur është të sjell përputhje me standardet evropiane dhe ta bëjmë këtë kulturë pjesë të qeverisjes tonë. Politika mund të jetë një forcë që të çon drejt pozitivitetit. Ajo ka të bëjë me kuptueshmërinë. Pra duhet të jemi ne që duhet të sjellim ndryshime. Çfarë është një pikturë e madhe? Është vizioni që kemi për botën. Sot si lider i Shqipërisë kam një vizion për vendin tim, që njerëzit të kenë një të ardhme më të mirë, ku të ketë hapësira publike dhe këto të kthehen në të zakonshme. Dhe dua të kthej këtë vizion në realitet. Kam mjaft shembuj në botë. Të gjithë kemi vizione, por e rëndësishme është ta bëjmë realitet. Një nga vizionet është për të bërë pjesë e BE-s, që duam ta bëjmë realitet. Kemi pasur edhe për kujtimin e luftës së parë botërore. Ka pasur mjaft luftëra në Ballkan. Tashmë kemi paqe në çdo kufi të rajonit ton sikur më parë. Dhe dua të cilësoj se unë jam kryeministri i parë që pas 68 vjetësh mora vendimin të vizitoj Serbinë. Kam një vizion që më bën mua të punoj. E gjitha kjo për një të ardhme më të mirë për vendin tim. Sigurisht që do përballemi me sfida të shumta, lufta ndaj racizmit dhe të drejtave të njerëzit dhe na duhet të punojmë të gjithë bashkë. Vjen një moment kur puna përfundon, por për pikturën dhe politikën, kjo nuk ndodh kurrë. First floor for culture, second floor for governance. Gjatë vizitës dytëtorë në Suedi, kreu i qeverisë shqiptare u takua dhe me homologun e tij suedez, Stefan Löfven, ku u fol për ecurinë e vendit tonë drejt Bashkimit Evropian.